Ja, u e mërë këtërë në studio, do të themi mërë mëgjes kampionës Shqipëris në notë Nikol Meriza, mërë mëgjes e mërësërë dhe, falem derit që e sërë. Mërë mëgjes e mërësërë, falem derit. Kampionati përfundoj, si u zhvillua, sa medalje more? Kampionati u zhvilluar me datë 21-22 pril, ishte një kampionat me ndojë një arritur, si nga federata shqiptarë, gjithashtu dhe nga trajnerët, përfundoj mirë me thyrjen e të rekordeve, rekorde që më kishin mbi 10 vite që nuk kishin thyer. Kjo për shkak jo se unë nuk mundesha të thyer më përpara, po nga që pishina është pishinë e shkurtër, jo pishinë olimpike. Pra ne akoma nuk e kemi akoma stadin e një pishinë olimpike. 50 metra. 25 metra. 25, ok. 25 e kemi, po 25 e kemi, s'kemi një 50. Kemi pishinë verore që është 50 metra, po jo një pishinë të mbyllur. Okej, kuptoj. Ishin gara të mira, kohët e mia besoj që ishin ne jemi të kënaqur deri diku. Gar me veten apo gar me ka ndonjë konkurrent tjetër ndërkohë? Konkurente ka, nuk më them, janë në mosha të reja që ka perspektivë, po prapë mungoj shumë gjëra. E shoh që kur vi këtu gjithmonë, pasi unë ju e dini që unë nuk ri këtu. E shoh që ka shumë mungesa, jo vetëm të pishinave, po programi stërvitori trajnerëve është shumë të vjen për të ardhur keq, sinqerisht. Do me thënë, unë e shoh, e krahasoj, bërë krahasimet e mia, unë kam shkuar në kampionate botërore, lojë olimpike, edhe sinqerisht më duket pak për të ardhur keq. Tu bën shumë vite në fakt, tani që stërvitesh në Greqi. Si ndihesh? U bën rreth 2 vite e gjysëm, 3, ndihem mirë, këtu dua të falenderoj dhe prindrit që sinqerisht më kanë dhënë mundësinë që 16 vjeçë të shkoj në Greqi të stërvitem për pasionin tim, ti madje të jap edhe jetën këtij sporti, sepse u bën 6 vite punë, edhe punë jo vetëm nga unë, po sakrificat edhe nga familja ime. Pasi këtu në Shqipëri sepse këto janë kosto të cilat mbulohen totalisht nga ju? Janë akoma menaxhim absolutisht, jo vetëm sporti, notit, të gjitha sportet janë vetëm nga familja. Edhe, po mirë, ne dëgjojmë, jo mori bursë olimpike njëri, mori bursë olimpike tjetëri, nuk trajtohesh me... Nuk je federata asnjë gjë? Po, unë jam përfituese e bursës olimpike nga noti, janë gjithsej, mos gaboj, 6 sportistë të cilët trajtohen me bursë olimpike. Ata me elitarët që kemi në? Me elitarët, po. Edhe pretendent për lëret në zëtarët. Po që parashikon ajo? Parashikon që të mbulon ajo? Ajo është një trajtim, varet nga cilësitë e sportistit, ndryshon edhe vlera e, ose shuma e bursës olimpike, shuma monetare. Ajo mbulon trajtimin, që ato që janë jashtë, stërvitjet, kampet stërvitore. Po zgjat, ka një periud kohore? Kjo bursë është për Tokyo 2020, para përgatitje. Oke, do më deri në Tokyo 2020, ty të mbulon bursë olimpike. Gara ndërkomtare, ke pasur ndërko këtë pit? Kam pasur në shkurt kampionatin grek, ku jam përfaqësuar sigurisht me flamurin shqiptar. Mundesh, si funksionon atje? Je atje ti përfaqëson klubin edhe vendin? Me kë stërvitesh? Me kë klub stërvitesh? Unë në Greqi stërvitem me klubin PAOK, është klubi më i mirë i Selanikut. Në fakt më kanë kërkuar të bëj gara me to, por thjesht ka qenë zgjedhja ime që të përfaqësoj me një klub shqiptar. Jo se nuk mundem, po thjesht që t'i jepja një shtys klubit që të dilim të kemi performancë më të mirë. Hyra në finale, kam thyer gjithashtu dhe 2 rekorde kombëtare. Bravo. Tani, objektivi radhës? Objektivi radhës janë lojrat mesdhetare në Tarragona. Besoj që këto ditë do kthehem përsëri në Greqi për stërvitje. Stërvitja ka vazhduar normalisht edhe këtu, nuk ka pasur ulje fare nga arkese. Ti noton çdo ditë? Çdo ditë, 2 herë në ditë. Përveç të dielës që është pushim. Dhe si e matë me kilometra, me... Me kohë? Me kohë, si funksionon? Me kilometra. Në bësh 2 orë, natë, 3 orë, si... Bëj 2 herë në ditë nga 2 orë. Përkatësisht në mëngjes dhe në mbas ditë. Nuk deri... Pse të merë, bëj? Duhet a duar shumë. Ja, do hapim të palestrën me notit, tani... Dhe do i bënim e vërtet shumë mirë në qofse... Në fakt, palestrat tona janë të pajisur e gjitha me pishine, edhe... Ironia nuk djetë. Gati është. Tani, Nikol, si funksionon, i vë vetës një objektiv, që ka unë do hytë deri në gjysën finale, apo do synoj finalen, shek kush merë pjesë në Tarragona, si funksionon? Do një lojë stërvitje, këshu, investiguse për para? Sigurisht që po, duke filluar vit i ri, sezon i ri, duke filluar që nga shtatorin, ne marim planin
me të gjitha garave, me trajnerin, sigurisht që i shikojmë, sigurisht që para kësaj gare duhet bëjmë një garë kontrolli një muaj për para, bëjmë stërvitjen, mundohemi që të shikojmë edhe konkurentët. Nuk është e lehtë, normali që janë shtete shumë të mëdha, Spanjë, Itali, Greqi, që kanë shumë vite në notë ose janë finalistë në kampionate botërore, olimpiada. Megjithatë, ne synojmë gjithmonë më të mirën, asnjëherë nuk i dihet, do stërvitemi, pastaj dita e garës është edhe pak fat. Sigurisht. Me shkollën ndërkohë çfarë bën? Atë unë janë në Universitetin Marlin Barleti, dua t'i falenderoj shumë dhe ata që më përkrahin. Janë ndërkohë me plan individual. Ky plan individual është jo për të gjithë sportistët, është për ata sportistë që janë elitar dhe kanë një grad si sportist olimpist. Okej. Okay. Të pengon ndërkohë sporti për shkollën? Çfarë studion? Unë studioj edukim fizik dhe sporte. Okay. Do të thënë në degën tënde. Në të njëjtën. Po. Nikol, të pengon? Okej, më fal. Në fakt është një degë shumë e bukur që ja sugjeroj të gjithëve, sepse ky vend ka sinqerisht nevojë për trajnerë të rinj. Duhet ikin ato trajnerët që janë 60 vjeç ose më shumë vjeç, kanë nevojë për një fund të rinj. Po të kenë një eksperiencë tjetër ndërkohë. Kanë eksperiencë ndërkombëtare të specializuar. Mirë, të falenderojm shumë, ishte shumë mesazh për pjesën e sukseset, sa më lart flamurin ton ta ngresh, aq më mirë do jetë edhe për ty personalisht, po edhe për gjithë ne do na bësh krenar. Do të ndalim në shumë pak reklam dhe do të kthehemi të flasim me një nga deri dje shumë pak e njihshin, edhe njohësit më të mirë Partisë Demokratike nuk e njihnin pothuajse Ibsen Elezin, por nga dia i është stari i ri i Partisë Demokratike. Edhe pse ka 28 vjet në këtë parti.